بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير. ربي يسر أزوت لتويا ولا تعسر، هذا مصطفى شرصا. ربي تمم برمبوشة أزوت برمبوشة. آمين. إن شاء الله ناكن جيلور هذا كاتر شكرانيات أفونت إن شاء الله أمولهم صد هذا نجيلين تان هذا مارت إن شاء الله يبين وتم برسريتيا وتم برسريتيا تشتي ناشنا هذا فوتنا أنا شيء كم سيميري يابين ناي بانورام سيدوني ميا فتح سيو شيبتون ده كسرة ضمة و شمبور تاني دينا مورم كن إليه si gjua shqipe, morëm lën, morëm dhe mën. Do më thonë, ishte këja e leht, lëja dhe mëja si për shtrembët. Këja, lëja, mëja. Shumë bugur. Atëhere, i lejmë këto thjesht sa për sëritje. Tani, gërma tjetër që do marim neve, sot është shkronja në. Shkronja në. Shkronja në, është pak a shumë, do më thonë, si ajo kesini, a i harë ku i madhë, në regull, shife, thejmë i garush dhe, nëja si e jona, të ashti gërmat i kena të leta, do më thonë, nga këja, i kemi të leta. Nëja ka një pik, lartë, i themi, sipër, në regull, ndryshë nga shkronja bë, bëja ishte më e shtrija, apo jo? Shife, shkronja bë, dhe ku i kishte pikën? Poshtë. Sakt. Kjo është më e mbyllur dhe ka pikën sipër. Shumë bukur. Atëherë, si do e shkruajmë nën në fillim? Nëja në fillim dhe në mes do hy ke familja e bës në shkrim. Ke familja e bës. Po. Pra, nëja në fillim do jetë në këtë formë. Pika poshtë apo lart? Lart. Kë kishim neve me pikë poshtë? Shikojini këtu? Dëja? Mirë po neve kemi dhe një gërmë tjetër me pikë lartë. Kush ma gjenë? Një gërmë me pikën lartë. Qa ishte kjo? Qa është kjo? Dëja e lehtë. Po mirë, dëja bashkohet me gërmën mbrapa? Nuk bashkohet. Shumë sakt jemi. Atëherë shikojmë. Shikojmë, kjo ishte nëja. Leta shkruajmë shife. Çfarë është kjo? Dëja. Shumë bukur. Atëherë themi. Ta lëmë këtu. Nëja me fetha si do lexojmë? Nëja me fetha do lexojmë? Ha? Ne. Dëja. Nebe, shumë bukur. Shikojni këtu? Ha? Nebe i. Ha? Nebe i. Nëja, bëja pika poshtë. Qartë? S'kena punë me jenë e zjatme. Nuk kena punë. Rri këtu. Shtri komët? Sa ke jergonin, akoma se na morë jergonin tjetër. Shikoj këtu tashti. Kjo është? Bëja, shumë bukur. Thamë, kush ishte me pikë lartë? Nëja, shumë bukur. Bë. Atëherë, shife? Bëja? Bi. Nëja? Bi, në, bë, i. Bravo, bi, në, bë, i. Shikoje nëja në fillim? Nëja në mesë. Atëherë, shikoni këtu? Shumë bukur, shif këtu. Shife? Bedhele. Shife, dheja nuk bashkohet. Në mënyrë që mos të ngatrojmë me nën. Një pikë është, edhe kjo vizë është, dikur që të më thonë më ngatrojët. Mirë po qarë kujtejmë? Kujtejmë që dheja nuk bashkohet.
Kurse në ja, bashkohet. Jemi qartë? Shumë bugur. Ha, shumë bugur. Atëherë, shikojni këto? Ha? Më kapi zemra. Nahara, bravo! Ku zëja këtu? Zëja është kështu? Zëja është ti, dhe të qërë që kjo zëshë pa. E u me ndova që kjo zëshë pa. Ha? Subhanallah. Ha? Shumë bugur. Atëherë? Shifë këtu? Ha? Nahira. Nahira. Shumë bukur. Shef sa mirë, janë më të leta sepse i ke bo. Pasë shumë janë më të leta së të tjera që të këtë. Po. Shikoni këtu? Qa ishte kjo? Muni. Muni'a, sakt, muni'a. Muni'ha, shumë bukur. Gjebera. Sat mirë, ka. Jena regull, shumë bugur. Atëhere, ta shkojmë nën, me të gjitha format, shumë bugur. Nëja, në fillim, në mes, dhe thamë në fund, kthehet në originalitetin e vetë. Shumë bugur. Shife, të morim. Ha? Sunana, shumë bukur. Tamam, iku naja. Tani, kemi shkronjën, fillimin e shkronjën sad, dhe kemi parasysh, shkronjën sad, shumë bukur. Po, tani, me pak modifikim, shikojnë këtu, shife. Me pak modifikim, kjo shkronja H. Çfarë shkronje? H si e gjuhës Shqipe. Po, kjo është H-ja si gjuha Shqipe. Neve kemi marrë këtë. H. Kemi marrë dhe këtë. H, H. Apo jo? Kjo është original si gjuha Shqipe. Tani, këtë, me fatha shqiptoshim, H. Këtë, me fetha shqiptoshim, ha, trash. Kjo është trash, kjo është hol. Shumë bugur. Bravo. E shqiptojnë? He. Shife? He? Shumë bugur. Po. Shife? Ha, dhe pa. Shqip. Hebe alfa. Ull, do më thonë, ull avioni, për shemë. A këpëta? Hebe të fa. Shumë bugur. Mirë, po në mes të fjales, ajo do shkuhet si fjongo. Do bohet si fjongo, përse e këtyme e shtrime. Për shemë, qa është kjo? Bëja. Shikoj këtu, fjongo. Në regull, shife? Buhite. Shife? Themi? Shahide. Si? Shahide. Shumë bugur. Shife? Vjen si? Fjongo. Kurse në fund të fjales, ajo ka dy forma. Në fund të fjales, ka dy forma.
Shikoje, paka shumë si një për të themi, që qëndron mrapq, në regu, si një për që shëndron mrapq, ose në formë të rëgumullakët, shu, si zero. Po, e njëta, se kjo është. Në regu, atëherë, shikoj tu, që të marrim një fjalë. Shumë sakt. Ne, be, e, hu. Shumë një. Qartë? Ose? Shife? Se fihe. Sakt. Jemi shumë mirë. Këto pa tjetër duhet, si kemi thonë, me u ushtru në Kur'an. Dhe thamë që në fund fjales, aje shkruhet në këtë formë, ose në këtë formë. Qartë? Ka në i vështirësi? Ja. Edhe në shqiptim të janë kleta. Vetëm se kjo hëja është e dobët, dhe do pak sforco në shqiptim. Do pak sforco. Hë, do të nxjerrësh. Pse? Kur nuk e nxjerr, kur të fillojmë neve dhe të lidhim fjalët me njëna tjetrën, atëherë mund të humbas. Ha? Kul huwallahu ahad. Ha? Shifa? Kjo është. Shifa? Ha? Jo. Lecohe. Ha, ja. Hu, we. Kul huwallahu apo ja? Jak se këtë e morim tashti. Qarë është kjo? Shife këtë. Si rëja, po me kokë. Tamam? Kjo është si W-ja në anglisht. W-ja. Wood. Si themi ne? Wood. Word. Si W-ja. Original si kjo do shqiptohet. Në regull? Pra, kur merë fetha, e shqiptojnë? We. Sak, 100%. Ajo është, si W-ja. Tani, ne dhe morëm, kemi marë. Ti bëjmë një përmbledhje të vogël. Kemi thonë, hemzeja, dëja, dëja, rëja, zëja, qëfar ndodhë me të gërma? Sa forma kanë? Dë, nuk bashkohen, jo si këto, apo jo, kemi thonë neve që nuk bashkohen me gërmën që vjen pas. Do shtohet edhe kjo W-ja. Wow-i. Edhe kjo do futet ke kjo familje. Pra, nëse unë do bashkoj me hën do shkuj në vete. Do shkuj në vete. Qartë? Shife? Wow-i? Atëherë, wow-i në si e lexojm? We. Këtu? Wahu. Ah, wahua. Si? Wahua. Shife këtu? Atëhere? Ha? Shumë sak. Shqiptoj e fort? Bravo. Lahua. Ha? Lahua. Shumë bukur. Qëti. Edhe pasta e marim edhe gërmën e fundit. Tani, morëm nën. Kjo është nëja. Nëja në fillim, nëja në mes, nëja në fund. Morëm hën. Hëja në fillim, hëja në mes, hëja në fund, ka dy forma. Në regull, morëm, wow-in, vën, W-ja. Shife. Në fillim, nuk bashkohet. Në mes, në fund. Një loj. Në regull, pra, thamë, kjo ishte nëja, kjo ishte hëja,
kjo W-ja, tashti neve do marim jën, si është jëja, paka shumë si një së. Paka shumë si një së. A këpëta dhe këtë? Kjo vjej qishtu. Në regull, kjo vjen paka shumë si sëja. Në fillim të fjalës, dhe në mes që të dalohet, kjo ka dy pika poshtë. Në Kur'an, kur është e vetme, në Kur'an, kur është e vetme, nuk ka pika. Kurse në gjuhë, kur mësot, do më thonë Robi, me mësu alfabetin për të mësu gjuhë arabe, si gjuhë e hujë, për të lezu Kur'anin, i vendosin dy pika. Ama, tashti, në Kur'an, ne dhe gjejmë pa pika këtë. Kur është e vetme, në këtë formë, është pa pika. Pra, dhe në fillim të fjalës, ajo dëshkruhet në këtë formë. Ke familja e bës, atere, me dy pika, poshtë. Me dy pika, poshtë. Urdo? Fillimi. Gjithmonë ne fillojmë me fillimin. E ptaj, bëllë. Ne fillojmë me fillimin. Atere, shife? Ha? Themi? Je. Yeah. Je di, e vetme? Je di, je. Sakt. Atëherë themi, je di. Shiko këtu. Ha? Të është jo? Ha? Bravo, shi-e-i, shi-je-i, bravo, shumë sakt. Doja përmlet këto me pika, doja përmlet që janë një formë. Shi-je-i, jemi shumë, shumë sakt. Atere, shife jëja, në fillim, në mes, do vi një soj. Si familja bës, po sa pika ka? Dy pika? Dy pika, poshtë. Në fund fjallën do vi me këtë. Për shembull, shife. Ose, vjen shife. Tu. Mund vi dhe kështu. Dhe themi, shiko. Li, je. Ha? Li, je. Po. Shife. Nesije. Nesije, shumë sakt. Nesije. Jena shumë shumë mirë. Atëherë, neve sot morëm nën, morëm hën si shqipja, morëm wën si w-ja, we, we, wu, we, we. Franc, sa mirë. Edhe wu, wood, themi wu. Sigur se themi wood. Që? Dru. Wood. Dru, jo dajak. Apo jo? Anglisht, asaj qaj. I don't know. Tani, ti përmledhim të format të gjitha. Ne dhe morëm shkronjën B. Apo jo, B-ja. Kemi B-ja fillimit. B-ja mesit. Bëja në fund. Apo jo? Atëherë kemi. Kjo është? Çfarë është kjo? T-ja. Shumë bukur. Kemi. T-ja. Fillim. T-ja në mes. T-ja në fund. Pastaj kemi shkronjën. Me tre pika, thëja. Fillimi, mesi, fundi. Apo jo? Shumë bukur. Kjo që i ka të treja format njësoj. Apo jo? Atere, shikojnë të? Çfarë morëm? Nën. Nëja. Në fillim, nëja në mes, nëja në fund.
Pastaj morëm jëja. Shife, jëja në fillim. Dy pika, poshtë. Jëja në mes. Dhe jëja në fund. Apo jo? Shikoni këtu? Bëja, tëja, thëja, po thuj se ka, dhe më thonë, vetëm pikat ndryshojnë. Kurse nëja dhe jëja, vetëm dy format e para, që janë njësoj. Atere, ku shikoni? Ndryshimi. Bëja me nën. Bëja një pikë poshtë, nëja? Pikën sipër. Tëja me jën. Tëja me jën. Tëja dy pika lartë, jëja dy pika poshtë. Që duhet me pas kujdes. Kurse, thëja duhet tjetë kujdes me këshën, me shën. Kush ishte ndryshimi mi distyre? Thëja ka dy dhëmë, shëja ka tre. Dy dhëmë za ka thëja? Apo një? Një. Kurse kjo ka tre. Po. Me këtë themi se i ezaurum të gjitha gramatikën. Këto janë shqiptimin e kamplet. Thjesht neve na duhet praktik që t'i forcojmë gramën. Edhe kjo praktik vjen natyrshëm, duke lexuar fjalët për herë, duke marrë fjalët për herë, neve do të arrijmë t'i fiksojmë gramën. Në rregull, se nuk është të thonë me që ti direkt ti kesh parasysh. Mirë, po këtu keni një mundësi plus, sepse i kemi marrë bashkë me zanoret. Duke i marrë bashkë me zanoret, atëherë neve arrim ti dallojmë ato. Pa tjetër, dhe ky ushtrimi ke faqja 15-16. Pa tjetër, ky ushtrimi është nga ushtrimet më të mira. Inshallah, shpresojmë. Pa më të hapet, lexohet, nga se për çdo gërm kemi 5 fjalë duke e dalluar gërmën me të kuqe. Bëja në fillim të fjalës, b, në mes të fjalës, bu, në fund, në mes të fjalës, bi, b, dhe në fund të fjalës, përsëri me zanore, pra, e kena me tre zanoret, me të treja format. Po, pa tjetër. Dhe, nëse nga trosh ke një gërm, shikoje këtu. Atere, kush është, kjo është thëja, dije se thëja, ke të treja, gjitha fjalët është me të kuqe. Shkojmë ke gjëja, të gjitha gjëja, ke gjitha fjalët është me të kuqe. Pra, ne, kjo na i forcon ditë, me boka i qikë për sëritje, ka 5 minuta dhe shala, do i fiksojmë gërmat. Allahu ja shpërblet, Zoti, ju nderoj, velhamdulillahi, rabbil alamin.